Mëngjesi, mëngjesi, mëngjesi. Çfarë thuat? Hilda, çfarë bëhet? A mos çfarë thuat? Mirë. E, po ju pasuni bër namin. Pa besueshme. Mirë, ty se gati për instalimet, a? Po. Ne ja këtë javë. E po ne këtu e kapim semestrin e dytë. Me gjahta të përpisë. Ore, nuk ka rëndësi ta bëjmë me kronometër tamam atë ditë, po. Shiko, ajo që duhet bëjmë përveç punës turneve, ndoshta ne duhet bëjmë një takim me drejtorin arsimore dhe të bëjmë një skaner, një e para punës përgatisim stafin arsimor. E dyta të shohim çfarë janë turnet e dyta nga shkollat më të afërta që korrespondojnë me banorët e kësaj zone. Do të thotë kush nga kjo zonë shkon te Ahmet Gashi dhe kush nga kjo zonë shkon te 21-shi apo shkon te Nëna Peza. Kështu që bravo. Perfekt. Kështu që ndoshta ja vlen fillimisht sjellim këta të shkollave që do rikonstruktohen ose që janë turni i dytë dhe pastaj bëjmë një kalim tjetër, le të themi definitiv në shtator, shtatorin që vjen. Po. Domethënë me punimet e kubaturës edhe të karabinës kemi mbaruar. Sketën. Tani kemi filluar vetëm instalimin. Kemi mbyllur ditë muaj. Janë në vazhdim instalimet elektrike dhe hidraulike. Dhe trata ndërkohë ka filluar prodhimin fabrikë, ka filluar vetë. Ashtu është shumë mirë. E keni porosit vetratën. Perfekt. Ata kanë disa ditë kanë ardhur pllakat e fasadës dhe brenda 10 ditësh fillon dhe grupi i veshjes për pllakat e fasadës. Do ta vishim ato ngjyrën e tullës, siç është dizajni. Shumë shumë mirë. Dhe pastaj këtu do pastroni që do bëni gjithë pjesën e parkingut. Parking, po. Lishte, më shumë lulishte se parkim. Po. Vetëm hahet rrot mbrot me shkollën në Kodërkamës. Po. Për nga cilësia dhe për nga... Ajo ka natyrë më shumë? Ka natyrë se ka atë pjesën mbra, po kurse kjo është në zonë urbane. Po kjo e ka fut natyrën në mes. Po. Kemi këtë dy ahyrit, njëra ahyrit e shkollës e para këtës e shkollës në dyqarë. Do, këtu është tyre e gjimnazit? Po. Perfekt. Pashtu do borë? O, keni jetë zgoqa. Do borë jetë zgoqa i malë, është ndarë në të tre pjesë për të treja shkolla dhe për kokshin, dhe për nëndje qarën dhe për shkolla në vetën. Tani, ne ku hymë? Ne hymë këtu? Po. Erdëm në këtë arë. Po, këptoj, me hymë të kjo hyrja këtu. Po. Nëndje qarëja ka më poshtë i bje. Kemi nëndje qarëja, mesën dhe kopshin. Po. Kishim në cesta. Kopshin është në fillim. Dhe ka këto borën të konfiguruar. Këto është hyrja ku hyrën në objekt, që ne hyrën në objekt këtu. E kuptohat, pra kopshi hyrën në cep dhe ka këto borën këtu? Po, ka të borën në cep. Nëndë vjeqarja? Ka gjithë të borën këtu. Po këtu dhe gjimnazi ka borën këtu. Perfekt. Dhe se cili është i ndarë me një tjetër. Po është jashtë zakonshme, është vërtet në mes të i zone urbane, po kur e mendon që në mes të gjithë këti urbanizimi, këtu është bërë një oaz, është jashtë zakonshme. Se kam përshtypjen që kjo edhe i mbron fëmijët, po dhe ju jep ndjesinë që janë afër natyrës, pa qenë të ekspozuar me rrugët e me zhurmën e me gjithë. Unë jam pa pothuajse shkollat më të mira në Ballkan, s'po them në Europë. Po si këto kanë tjerët tona, edhe kur të kenë mbaruar këto lloj shkollash, unë s'kam pas në Amerika, se është realisht një eksperiment i jashtëzakonshëm. Dhe praktikisht për një prind që rrit të kalamajt këtu, duke filluar nga parashkollori, tek filloria, tek nëndjeqarja, tek gjimnazi, do të ketë kje rezja e shpisë. Edhe vetëm siguria që kur kalon këtë perimeter, është në duart sigurta, është një ambient pa rrezik. Shkolla pa thënë vetë vetë urbanizon gjithë zonën. Që kur ka filluar shkolla, kanë filluar kërkesat që gjithë këto çibanët të hiqen edhe të urbanizohen. Dhe shkolla i jepi vlerë të pa imagjinueshme. Tarasën e kemi të shfryzushme? Pra mund të dilet për... Pjesë është shfryzushme, po. Do jetë me parapetet datë në 1 meter e 10 centimetra nga kota, ku që është... Shumë mirë, dhe më thënë është e sigurt, po. Shumë mirë. Quna punë mbarë, shëndet. Këtu jemi në një korridorët në kërëforën të objektit. Këtu jemi në pikën, kjo është harta objektit. Jemi në atë pikën aty. Po, edhe qikë si ikonë edhe si me emrat e shkollës. Bravo, super. Shumë mirë. Vedem që dritarët super të ndaj, edhe për të futur dritë, edhe për të... Dhe kam përshtypjen rreth dielli dhe para ditë këtej, po dhe mbas ditën në anën tjetër.
të dy shkollave, një jetë sanitare dhe vazhdojnë pastaj klasa dhe arte figurative janë gjitha me radhë. Jemi në pozicionin të qoftë. Sa klasa kemi gjithsej? Kemi mbi, përkryse mbi 30 klasa për çdo katë. 30 klasa për katë. Mbi 60 në total. Ato që janë të përgjithshme. Po, që janë të përdorshme nga të gjitha, po. Sepse në laboratorët ndryshojnë edhe formatet e klasave. Sigurisht. Dhe hapësira, kështu që 60 klasa është të zakonshme. Ndryshojnë në sipërfaqe. Ka klasa me sipërfaqe më të mëdha, ka klasa me sipërfaqe më të vogla, mbarësi të mësimit. Edhe të kurseve që bëjnë. 60 klasa është goxha. Goxha dhe nuk është e dukshme nga nga vëllonë. Po. Me dhe gatë rronë. A kjo është pisa kullës? E jashtë zakonshme. Do të jamë këtu pastaj do vini kangjëllat që të mund të përdoret edhe të shumë. Me mur rrethues. Po, shumë mirë. Në lartësi 1 metër 10 nga trupi njeriu. Se tani me këtë historinë e Covidit mund të ketë shumë klasa që bëhen në natyrë. Po pikërisht. Ti vë fjala vjen nëse s'ke nevojë për shkumës edhe për tabel zez. Ti vë karriget në rreth. Do janë shfrytzuar. Në një moment që dielli nuk të kap ose në një moment që është le të themi mjaftueshëm temperaturë durueshme, dhe mund të bësh klasa në natyrë. Me gjithë të oborë, për shumë, mund të ketë shumë klasa tjera pasaj që e bëjnë oborë. Do më thëmë për të bërë një balancë midis mosqenit shumë brënda dhe një kohë jashtë. Shive si shë urbanizu zona, palatë të reja. Shumë për këtëre shpive pa leje do kondesohen dhe konsolidohen në palatë. Edhe na jep një, ja, gjithë ato familje të reja këtu du të skjellin kalamaj. Dhe të mendosh që këtu ka qene gjitha informale. Shkolla është formalizimi parë, se kur ke shkollën, një familje e thotë shkolla është afër, kopsh është afër, pra shkollori është afër, atëherë justifikon dhe blerjen e një apartamenti. Goxhami, ecim deri aty ta shohim pak. Volumi këtu është palestra dhe kusha sportive. E kuptova nga volumetria, po, shumë mirë. Po dhe palestras i keni vënë goxha dritare, kështu që. Po. Aty ku është mundësia, ne kemi bërë dhe hapje në mbulim të palestrave. Aty ku nuk është, janë bërë hapje vertikale. Po, shumë mirë. Ta vjen edhe po ndjehet më shumë të nevojshme. Jo, po tani që ka filluar... Tani që ka filluar kjo... Ose kjo entuziasmi për sportet, edhe për prindrit që i regjistrojnë fëmijët në për palestra. Krejt pa pritur, palestra nga një gjë rudimentare, është bërë një nga gjërat më të rëndësishme. Ne kemi këto palestra dhe shkollave që kemi hapur, një fluks i jashtë zakonshëm, nuk mbahet. Shofë. Dhe vetë banorët që ashtu ne shohim që vinë dhe pyesin kur hapet, kur do hapet shkolla. Shumë mirë. Kjo të paktën hyn një nga ato kantierët që s'kemi pas sherrë se ka qenë tokë bashkisë. Se çdo gjë me mund. Emi Aida, si do bëj lagja? Po, dhe i diem burrë që me infrastrukturën e serve të matëshit, të kemi një aset më të... Nëse parimi është çdo shkollë, çdo investim i ri bëhet më mirë se ai tjetrin përpara. Edhe kjo ka një të mirë që është në zonë kufitare midis 11-s këtej edhe 9-s këtej. Dhe kështu që do vinë shumë fëmijë, po, kështu që do vinë shumë fëmijë nga 11-a dhe besoj që të paktën për fundin e Don Boskos, që ka qenë gjithë ky pellgu i pa adresuar me arsim, zgjidhni një herë mirë një nga krizat më të mëdha. Ulet e fluksin në shkollat e tjera. Më thonë një herë njerëzit, thonë, pamundi që ka asfaltu dhe këto, ngjere tha t'u bo shkolla. O e thash, po nxorëm kalamajt mirë, do din me bo asfalt sa ti tjetë, edhe kur mos jem unë më. Në momentin që kemi fëmijet me nga dy, nga tre turne, me siklete, në arroft asfalti ku ecën makina mirë, se s'po ecën shoqëria mirë. Edhe në qofë se duhet me zjetë prioritete, fillojmë mirë me shkolla kopshtë të qerdhe, mbarojmë mirë punë të kalamajve dhe sigurojmë që e ardhme është në ca duar të ftillume. Puna mbarë, shëndet, i lumë shëndurët. Tani këtu po vazhdojnë me izolimin, a? Po. Perfekt. Po të dorët, izolimi i lëmë që, po të një fillon 4 maja, pasaj në shtresa. Shumë mirë. Dhe pasaj në bi shtresa. Një gjë... Në dush me plak, po pjesët e pashkë në dush me ka garnil për mbrojtë në temperaturë. Shumë mirë, një gjë bërë tamam.
se një pjesë madhe të shkollave I kthehemi nga ato shkollat e viteve 90, I kthehemi pas vetëm për historitë e izolimit, që s'mbarojnë kurrë, ajo lagështira duket sikur është bërë pjesë e pandashme. Urojmë me këto shkollat e reja. Po, pra, prandaj po them. Probleme të tilla. Shumë mirë. Shumë mirë. Ajo është pjesa e fundit që keni për se shoh që bëni suvatinë. Fasada përfundimtare, që vende flaka gjatë. Po në Itali çfarë fasade keni ashtu këtë pjesën e vetratave? Që the kemi porositë në Itali? Plakat. Në Itali dhe I përzjollin vetë Shumë. Gëzohem, përshëndetje. Ma jepi herë ta provojmë ato rulin. Jepi. Qa bëm me rullin, e ishto fluckat? E një gjeshë, kuptova. O shok, ju lumshin durët, falenderit shumë. Shëndet. Është një mrekulli kjo që ka ndodhur në fund të Don Boskos. Konsideroj një nga zonat informale, një nga zonat e lëna pasdore, një nga zonat periferike. Sot jo vetëm është urbanizuar nga ndërtesat edhe apartamentet private, po më në fundi përgjigjemi një komuniteti prej 7000 banorësh që e ka vuajtur çështjen e arsimit dhe këtë shuttle-in për të ardhur deri në UNAZ ose në shkollat më të afërta, të mëdha dhe cilësore prej rreth 30 vitesh. Sot themi që realisht kjo zonë kufitare mes njësisë 9 dhe njësisë 11 është integruar në Tiranë me një nga shkollat më të bukura, shkolla Vaçezela dhe shkolla Krishtofrashi që janë kombinuar si dy L për të krijuar një obor të brendshëm dhe për të dhënë një sens qetësie dhe një sens sigurie, edhe pse është mund mes të qytetit. Edhe besoj që në kushtet ku jemi sot, ku të gjithë po sigurohemi që klasat kanë më pak nxënës, që shumë mësime të bëhen në natyrë, që të ketë një alterim të orareve, është besoj një super lajm që semestrin tjetër ne do të kemi një shkollë e cila ka 60 klasa, rreth 2000 nxënës, përfshi këtu dhe parashkollorin, dhe të heqësh 2000 nxënës nga mbi ngarkesa shkollave të tjera për të krijuar kushte të jashtëzakonshme me standardin evropiane, ndoshta shkollat më të mira që mund të ekzistojnë sot në Europë, është diçka fantastike. Ne do të përfundojmë brenda afatit, edhe pse ne kemi afat deri edhe gjithë vitin tjetër, do të mundohemi të përfundojmë përpara afatit që semestri I dytë të na kapi në shkollë edhe ku shkollat Qazim Turdiu dhe Hasan Vogli që do kenë restaurime edhe prej historisë së tërmetit, të kenë mundësi që t'i akomodojnë nxënësit këtu, ne me darin të fillojmë rekrutimin e mësuesve, vërtet po punojnë 100 veta kantier, po do punojnë nesër në një kantier arsimi 100 mësues, 100 edukator. Ndaj ky është një lajm fantastik. Ajo që kemi parë është që shkolla është një akupunktur. Pra, ardhja e shkollës këtu ka filluar edhe gjithë urbanizimin e zonës, se shumë prej atyre që kanë pasur shtëpi ndërtuara keq, ndërtuara pa leje, po konsolidohen në pallate që do prodhojnë apartamente, çifte të reja dhe pastaj fëmijë që do frekuentojnë këto shkolla dhe më vjen mirë që më në fund nuk bëjmë arna, po bëjmë një shkollë që do mendoj edhe për Tiranën e 30 viteve dhe sa do rritet kjo zonë në 30 vitet e ardhshme. Ndërkohë ne do flasim me drejtorin arsimor, të filloj përgatitja për stafin mësimor këtu, për semestrin e dytë edhe për gjithë nevojat që ne kemi për arsimtar. Lajmi I mirë është që me portalin këtu nuk vjen dikush që të rreshtë këmbët zvarë, po të vinë më të mirët, pra kush janë 100 më të mirët në 100 pozicionet që ne do kemi në këtë shkollë, do jenë edhe mësuesit. Kështu që edhe prindrit që thonë e çojnë në një shkollë larg se aty është dysha e mirë, s'duhet ta kenë këtë merak. Më të mirët në portal automatikisht shkojnë dhe transferohen te shkolla e re. Unë nuk e di për çfarë do mbahemi mend, po shpresoj fort që nga shumë punë që kemi bërë, të jetë kjo e shkollave. Edhe siç thoshin rilindasit, më mirë se të mbjellësh misër edhe grur, mbjell arsim dhe kulturë. Edhe me shkollën Vaçezela dhe Krishtofrashi, dy emra të mëdhenj, shpresoj që do gjejnë frymëzim breza të tërë, edhe do kuptojmë gjithë që arsimi dhe kultura është diçka që nuk e prish as tërmeti, që nuk e prish as përmbytja, që nuk e prish as Covidi. Ato që ne kemi në kokë, edhe ato që kemi në zemër, edhe vlerat që na karakterizojnë si shoqëri, nuk ka tërmet që na heq. Rraqet po, një ndërtesë, një automjet, një pronë, tërmeti mund të ta prish. Edhe një fatkeqësi natyrore mund të ta dëmtojë. Atë që kemi në kokë është diçka që askush nuk na e merr dot. Ndaj dhe shpresoj shumë që prindrit do na bashkohen në këtë sipërmarrje për arsim dhe kulturë, edhe lajmi I mirë që këtu do kemi dy palestra, do të jenë të hapura për komunitetin,
edhe fati I madh që prindit janë përgjigjur kaq pozitivisht me kurset mbas mësimit, na inkurajon që në çdo shkollë ne të inkorporojmë palestra me standarde olimpike, do të thotë me lartësit, me ndriçimin, edhe me gjithë nevojat e tjera, me dhomat e zhveshjes, sepse besoj që sporti është pjesë gjithashtu e një kulture që duhet ta promovojmë. Me krah leta, punë mbar, jam shumë I lumtur edhe krenar për ju, e di që ka qenë një verë përcolluese kur mendoj është vap këtu, kur mendoj sa vap është me ata që po shkrin ziftin edhe po punojnë me zjarr me katraman, po e vlerësoj jashtëmase. Ju thoni që është kënaqësi, po e di që ka qenë dhe një mundi jashtëzakonshëm edhe ne jemi shumë mirënjohës. Shumë faleminderit. Rrofshim.